Keni provuar edhe diçka nga ushqime traditionale. Keni ndonjë që ju ka pëlqyer më shumë ti? Jag tycker framförallt om, det här kommer överraska dina lyssnare, jag tycker framförallt om cevapi, alltså och pleskavica. Cevapat edhe pleskavicet, okej. Nuk e di, besoj ke provuar edhe pitet e fliat. Unë do të sugjeroja që këto janë më mirë. Det har jag gjort också givetvis. Jag hade min son här för några helger sedan och han älskar maten här. Men blev ju också så efter han var här så var vi inne första 2 dagarna så fick vi alla de här tallrikarna, förrätt och huvudrätt. Och han älskade detta. Men faktiskt jag som sa 3:e dagen att nu räcker det med så många tallrikar. Nu tar vi bara en liten huvudrätt. Si që po thoja edhe më parë, jemi në fund të këtij 30 minutëshi, mbas edhe mund ta kemi kaluar, zotri Vesterlund, një kënaqësi shumë e madhe për neve si shtëpi mediale, po ashtu edhe një privilegj për mua të zhvillojmë një epizod të Urat e Botës me juve, si përfaqësuesi suedis dhe ambasador i Suedisë në Kosovë.